Për shëndetin nderuar teleshikus, kemi një ngjarje të veçanta, kemi një bashkim evropian që Maqedoninë dhe Shqipërinë përsëri la jashtë, po më e dhimbshmja është sepse nuk u caktua as datë. Nuk e di se ç'lloj mesazhesh janë për këtë popull që e aspiron dhe e don atë ditë të bashkimin evropian. Kemi një protest të kundër çmimeve dhe kundër rritjes çmimit të bukës, sidomos dhe të energjetikës, por unë jam befasuar sepse të gjitha ato fytyra që ishin aty në atë protest, ishin ata që kanë votuar për Edi Ramën, por në thelb ishin po të njëjtat fytyra. Altin Goxhaj, Zaza Islami, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Nuk ka rëndësi, ky popull nuk zgjohet, kjo është e frikshme. Dhe e treta që është, me rëndësishme, është vajtja e doktorit në Gjirokastër. Për mua, unë jam i dyzuar, herë jam me doktorin, herë s'jam me doktorin. Takoj një demokrat të thekur, më thonë që doktori ka vendosur që me gjithë fëmijët do të arrestohet. Takoj palën tjetër për sëri të rishtohet. Gjithsesi, jemi bërë për të qarë hallin. Unë për të bërë sa më interesant këtë emision, për t'i kapur edhe këto të tema që thash, kam ftua në studio një panel të veçantë, i cili përbëhet nga njerëz që u dëgjohet fjala, që kanë kontribuar për politikën shqiptare shumë e shumë vite, por që janë edhe ai brezi, do të thonë neve brezi im duhet vendos një komunikim me një brez 20 vjet më të ri se neve. Dhe kjo është studia. Unë kam në studio Roland Beko, një prej, unë e njof si gazetar, politikan, si kryetar qarku, si prefekt, por edhe si një analist në studio, mi se mërë në studio. Render, profesor Lajsi. Jemi të njohur të vjetër, bashkë. Më duke si kur e pra. Në shkollë e Ilira kemi tjeti dhe emisionin si Ilir për të në nështë. Këtë, kur më zënë gojë, emri në Ilira kemi si kur më ha gjarë, për i po, ha, sa të të semë në që. Kemi në studio Gerd Gjanari, Gerd që ishte antarë kryesisë Partisë Demokratike, mi se mërë në studio. Mi se gjitha. Kam në studio një miku në tim të veçantë, lektor në gazetë Telegraf, zotin Enver Musaj, mi se mërë në studio. Më mbrëmë më së gjithë e dëshëmë. Kam në studio zotin Aleksandr Qipa, ku më shave mua për Ilir Akipin kësha Resandri, se kemi qenë të dy bashkëpunëtor të Ilir Akipin, mi se mërë dhe studio. Por, në Ilir Akipin, sot dhe haver, sot dhe mund të hash baklava dhe mund të pisver, nesër i armik dhe mund të mos vlesh në bërë. Unë e kam mikë, kështu që s'ka të ruar të gjëra. Unë të kam zilim, i sinë, se se e ke ruar të rëtje. Po, largësia, Do të filloj me mbledhjen e Slovenisë, se ishte edhe një qytet që nëse kënë gjua në njëherë, që ishte asë qatë qytet, jo në Ljubljana brënda. Kënë komendë, zotë i Lani? Po, nuk është se pritin në një gjithë, pasi kishtë ditë që vetë nga Bruxelles ishte njoftuar që pritëshmëri do ishin të urda, por gjithësësi, pati mesaje pozitive në kuptimin që duket rruga sigurisht pak me let në kuptimin e procedurave. Kurse pjesa tjetër pastaj u mendoj që është thënë kjo, ka vite që zjerimi Balkani do tjetë, zjerimi Evropës për të përfshirë Balkanin perëndimor, do të jetë në terma pak ma fat gjatë se sa i mendojnë ne. Arsyet pastaj mund jenë shumë komplekse dhe letre t'i trajtojmë gjithë këtu, ca u zjatë për fajnë tonë. Se nuk i plotësuam në kohë kushtet. Pas i vajnë gjithë të vite, do me thënë që kërkojë në hapje negociatave dhe qeveria shqiptare bënde indiferentin, nuk i realizon dhe ato. Pasaj dollën probleme me fqinjët, midis Bulgaris dhe Majdonis. Vetë Majdonia më parë ka pasur problemin e zidhjes e emërit me Greqin. Dhe kështu kanë shkuar këto më abet. Pasaj janë problemet e brëndshme që kanë dhe vetë vëndet e bashkimit evropian. Futë këtu dhe ato janë parti politike të ke fundit, janë nëzjerin kryetarët e shteteve, kryetarët e shteteve kanë elektoratin e tyre, ekstremit djath bënë presion shumë të madhë, sepse ekstremit djath në shumë vëndet, si përshëmë dhe në Francë, është rivalitet shumë të fort dhe mund të marri dhe presidencen. Unë them se si pas sondajë nuk e merë, por që është rival shumë i fort. Qa, do me një të kajonë. Kështu që dhe partit e qëndrës të djath djenë në presion dhe në njerë marri një qëndrime më djathas, me qëllim që të rikuperojnë ato humbjet në sondaje në opinion e tyre. Por ama kjo nuk është arsyeja kryesore. Arsyeja kryesore është që vetë bashkimi evropian, asë një nuk arriti do të bëjë një të ngrije në nivelin e një strukture të mirë fillt politike. Suksesin e vetë më të madhe ka në qështjet e ekonomisë të tregut edhe të
le të themi të një Evrope sociale. Sandri, një koment. Po në fakt, nëse samiti Bërdos nuk ishte se kishte paralajmëruar në një prurje në pikpamje të vendimarjes, a ishte që u potencua është dhe njërë një dasimi dis Evropës dhe kohët humbjes së Evropës në raport me integrimin e vëndëve të Balkanit për ndimor. Ajo që më bëri shumë për shtypje, dëshmoj edhe njërë që një pjesë e madhe e leadershipit europian nuk ka një strategji kohezive përsa i përket përfshirje së Balkanit në atë që quhet bashkësie e Evropës së sotme. Dhe kur flasim për bashkësin, bashkësin në pikpamin institucionale të fjarës, se në pikpamin geografike ne jemi një qëndër në zemër të Evropës. Kishte madje në zëra edhe sporadik të cilët de facto dëshmojnë që ka një kohezion të qëndrushëm të vendimarjes europiane. Këto ditë ka dalë, po e themi, kazusi i letrave të Pandorës që mund të quhet rëndom, dhe ka propozime edhe skandaloze që në emër të korrupsionit dhe abuzivizmit shumë vjeçar që kanë dëshmuar elitat politike që kanë qeverisur rajonin tonë, ka pas propozime deri për rikthimin e vizave të vendeve të rajonit. Po këtë janë mbrapshtësi të mendësisë së burokratike të Evropës së sotme. Si mund penalizosh shoqëritë e kombe, popujt të tërë, për llogari të një elite të korruptuar? Kjo është një gjë që është e tmerrshme ta mendosh. Këta popuj kanë sakrifikuar kaq shumë, nuk është thjesht patetik politike pohimi që Maqedonia e Veriut ndryshoi shumë gjëra për të fituar një vot të gjithë bashkisë europiane për të futur në bashkimin europian. Ore, cili shtet në 2021 ndryshon emrin për tek apo qoftë edhe për të drejtë historike të një pale fqinjore? Pra, kjo ka ndodhur në Ballkan, që është një vend që është quajtur Fuqi Baruti dhe që ka qenë epitoma e, po e themi, e intolerancës. Një vend që ndryshon emrin e vet, do thotë që ka dhe po jep një provë tolerance vetëm në emër të një devize, që të jetë pjesë e asaj bashkësie. Dhe unë kam lexuar këto kohët e fundit disa qëndrime shumë, jo konservatore, po qëndrime konstruktiviste të mendimtarve të kryesisht të përcjella në shtypin online të Evropës dhe të Perëndimit, që ka një qasje shumë kritike për këtë burokraci shumë penguse të Evropës ndaj Ballkanit. Ballkani nga pikpamja demografike nuk është zë një peshë specifike. Është rreme dhe është politike që ne bëjmë natyrisht me të drejtë bëjmë, po është rreme ajo që thotë që ka një dyndje të vendeve të Ballkanit për shkak të emigracionit. Po cila është shpesha specifike e emigracionit të Ballkanit perëndimor në raport me emigracionin nga kontinenti? Sa një katërta emigracionin nga Ukraina dhe nga Polonia. Dhe sikur 500.000 apo 1 milion të vinë nga një vend i Ballkanit, nuk prap nuk mund të krahasohet me atë dyndje dhe atë lëm. Kjo qasje që është thjesht për intereska parciale politike në Evropë, ka bërë të mundur që të humbasi durimin. Unë nuk këtu nuk kam parasysh vetëm kryeministrin tonë që e thotë. Jo, po ka një humbje durimi. Unë marr tri popuj dhe shoqëri të Ballkanit, të cilat po i përjashtoj këto tri vendet e tash të quajturit projekti Ballkanit Apull. Po marr dy vendet të cilët janë në një diskriminim të pashoqëm me Evropën. Dhe më lejo ta them këtë se shumë. Po. Marr vetëm Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Kosova lufton në 2021 për të fituar sepse ka çeduar kaq shumë për të fituar të drejtën e lëvizjes së lirë, e vizave. Po kjo është e tmerrshme. Ky është vërtet një genocid i një forme tjetër në pikpamjen e së drejtës për lëvizje dhe drejtës për lëvizje. Një popull që ka, po e themi, ka deleguar sovranitetin, ka bashkëndar me ndërkombëtarët dhe përfshi dhe Evropën, qeverisjen dhe administrimin e vendit, dhe prapë nuk fiton dot lirinë dhe të drejtën e lëvizjes. Një popull që ka gati 60% të popullsisë e ka në emigracion, madje e ka të integruar në vendet e Evropës sot. E me dokumenta. Dhe prapë nuk e fiton dot një të drejtë. Çfarë është kjo? Këtë tregon që ka një hipokrizi të madhe të burokracisë së Brukselit dhe ka një, po them, një cinizëm i cili nuk është një cinizëm politik, por një cinizëm që de facto ka krijuar edhe kuadër të selektivitetit të popujve dhe të shoqërisë. Nëse ka ndonjë në Brukseli këto mund të bëj një replikë me Sandrin. Po, një rrugë vogël që të lëmë. Ideja është që jashtë në Perëndim ka një perceptim për Ballkanin të trashëguar, është dhe historik kjo. Që nga Ballkani është gjithmonë burim konfliktesh,
furnizuesi i rregullt i Evropës me krimin ordiner, me krimin organizuar, është vend korrupsioni dhe gjithë të këqija pak a shumë është si ajo qelpi në një trup të shëndosh, duket sikur është mbledhur te Ballkani. Dhe nuk është se ka një opinion pozitiv, nuk e ndihmon kjo dhe në perceptimin publik, do e thënë që kur thuhet që futet një vend nga Ballkani të krijohet sensibilitet më i lartë se sa thuhet që futet një vend nga vendet baltike, bie fjala. Kështu që megjithatë dhe statistikat janë në disfavorin tonë. Statistikat për krimin organizuar janë alarmante. Ju e shikoni që Shqipëria ka një krim dhe rritet të tmeshme kriminale të shtrira jo vetëm në Evropë, po kanë shkuar deri në Amerikën Latine dhe aty kanë filluar që të jenë grupe shumë të forta të transportimit të drogës e tjera. Nuk është statistikat nuk janë në raport vetëm me popullsinë. Statistikat janë për dëmin që i shkaktohet këtyre. Ka ndodhur mua me ambasadorin britanik një herë, ka qenë rasti i Lazratit. Dhe në moment që iku Lazrati ka qenë ai konflikti pas që ndodhi pastaj që pas sa të ndodhte ajo vrasja e policit. Situata ka qenë alarmuar dhe u kanë bërë e rëndë, u kanë dhënë alarmin atë periudhë që të ndërhynin, të zgjidhin që mos të përfundojë aty ku përfundoi. Dhe më ka pritur ambasadori britanik këtu në Tiranë. Edhe që e pyeta unë tani që e hoqet Lazratin, thash, a keni më pak se tha që na keni helmuar fëmijët me drogën tuaj, tha, të ardhur nga Shqipëria dhe të Lazratit posaçërisht. Tani që s'është më Lazrati, a ka më pak drogë, i thash, në Britaninë e Madhe apo jo? Do të thënë, dakord jam atë, po perceptimi pastaj është shumë personal. Më mendoj dhe shubejdo që ne gjërat nuk duhet i kërkojmë tek të tjerët. Ne duhet i kërkojmë tek vetë vetë. Si e kemi i kryer detyrat tona? A jemi të përgatitur dhe të gatshëm? Ne duam vërtet futemi në Europë. Nuk ka ndryshim, nuk ka afare asnjë lloj perceptimi tek kush është kryeministër sot, kush ishte dje, kush do vi nesër. Ne po flasim në tërësi. Një vend që s'ka ujë. Një vend që del në protesta se s'ka ujë, që s'ka ujë të pishëm. Një vend që del që nuk gop bazën e bukë. Një vend që nuk ka rrugë. Një vend që në të gjitha statistikat fëmijët shqiptar, rreth 60% e fëmijëve shqiptar kanë qef të vënë njërë në plazh, se nuk kanë mundësi ekonomike. E kuptoni sa mbrapa jemi ne? Një vend që nuk ka po shkatërrohet arsimi në mënyrën më të llatarshme. Asnjë vend i cili nuk investon miliona dhe miliarda për arsimin, harroje se mund të gjej rrugë brenda Bashkimit Evropian. Nuk mund të marrë as kriminal, as bandit, as të paaft, as ignorant, as miran. E diti sa para do Shqipëria, sot të fillojmë duhet të paktën 5 miliardë euro për arsimin. Që nga universitetet, me klasa, me kabinete, me gjithat, fillosh të bësh model që të kesh njerëz të mençur, të ditur dhe njerëz fisnik. Në 2013-ën, Bashkimi Evropian vendosi 5 kushte, të cilat në mënyrë të moderuar i quajti kritere. Krimi, korrupsioni, sistemi i drejtësisë, të drejtat e njerëzit, reforma administrative dhe brenda drejtave të njerëzit ishin minoritetet, liria e shtypit e tjerë. Në të gjitha këto kushte që ata i quajtën kritere, e vetmja gjë e cila u pëlqye, u preferua dhe i diku ishte reforma administrative e cila sot pas 8 vjetës, po i rikthemi prapë dështuar. Ka lindur nevoja që të ndryshojë. Në 2017-ën përsëri u kalua nga 5 kushte vajtën 9. Madje çoi 15, 9 plus 6 Gjermania. 21 janë sot. Atëherë çfarë do të bësh? 29 pika kishë nxjerr sot. Po. 21 e. Por problemet çfarë i kërkon ti? Qoftë Bashkimi Evropian, një vend që zbëndon zgjedhjen. Kur ne nuk kemi interes i përvetë. Sot kjo pikë në ti një ditë përpara se të zhvillojë samiti, ty të ulet një helikopter, një avion mu në mes të fushës, në majtë të malit dhe nuk ka çudi pse ul, se krimi dhe kriminalet pra punën se prandaj mbajnë dhe shtetin, policinë, rendin, gjitha institucionet dhe do ketë përplasje. Por që ti të mos marrë kapësh as pilotin, as teknikun, as makinën, as njerëzit, ure ku vajtën, ku është duke në këta njerëz, do të që këtu nuk ka as një loj garancije se ti mund të zbulosh. Në gjarja ndodhë, por zbulueshmëria duhet jetë e pa diskutushme. Dhe ti kërkojnë që të fuqe në Bashkimin Europian... Po më sharozo ti, mësaj që ata kanë pasur aqë malë brenda, sa në avionin 1.5 milion euro nuk kishtë asnjë vlerë në raport me malë që ka pasë brenda. Dhe tjetër pasaj, ne po diskutojmë, dani që ne pse nuk fillojmë etapën e procesit integrimit e fillimin e asocimit, kur ti bërë zgjede para 5 muajsh, kur të gjithë raportet ndërkomtare, ose bëje, o dirë, ambasadat, të gjithë, e cilësuan si nga zgjedhjet shumë problematike, më të rëndat, dhe s'po i futemi të gjitha pikave që ka ndalë blerje votash, patronazhist, presion, administrat,
e të gjitha gjërat. Aman, do të më thash se mos na djojmë sa amerikanë se nuk i do. Nuk ka gjë, ne jemi shqiptar, ne i duam dhe i respektojmë si lindom mik dhe mikesh, por në radhë parë duam veten dhe mos mendojmë që do na duan të tjerë më shumë se ç'duam të duam ne njëri tjetrin. Pavarësisht bindjeve do kemi mundësi po. Zoti Unë dua të shpreh atë që është perceptimi ndoshta e njerëzve sot që sa herë që ka takime të tilla, qoftë nga takimi i fundit i Slovenisë, por njerëzit tashmë janë bërë pesimistë, mbas çdo takimi aq më largët duket. Aq më largët na duket. Unë besoj se kjo është tavolina e vetme që sot ndoshta flet pikërisht për një gjë që është rëndësishme për Shqipërinë, por që njerëzit edhe nëse fillojnë të dëgjojnë nëpër studio televizive që flitet për Bashkimin Evropian, për aderimin, për kushtet, pse nuk futemi, pse nuk avancojmë, janë të mërzitur. Mendoj që ka qenë një kohë që Bashkimi Evropian ka dashur dëshira dhe vullneti i tij ka qenë që gjithë Ballkani, vendet e Ballkanit të aderojnë dhe të futen në Bashkimin Evropian. Fakti që me procedurat të shpejtuara dhe shumë shpejt Bullgaria, Rumania dhe vendet tjera si Kroacia, ka qenë dëshirë dhe vullnet për të thënë që ju pranojmë ashtu siç jeni edhe pse para 20 vjetë nuk kemi pasur këto zhvillime për sa i përket zhvillimit ekonomik e zhvillimeve të tjera. Nësa sot është bërë si një pjesë detyruese për ta, si një pjesë fortë, thotë që mirë apo keq ajde fusim brenda familjes sonë. Ndërsa nëse do të shikojmë se a kemi plotësuar ne, a jemi ne apo duhet gjejmë diçka shkak te Europa, mua më kujtohet në njërë se sjellë mëndi gjithmonë vëndin një vënd balkanik paka shumë për e quaj, por që është Turqia që ka 20 vjetë ndoshta që thuhet që ne nuk futemi si ka diçka Europa, duan të zjejmë diçka me grep se nuk na fusin se jemi musliman, po në fund fare harrojnë që ata ka një diktator tash 20 vjetë që mbretëron. Të ndryshojmë temë, jemi dakord që të vite kjo protesta e sot me tek çmimet dhe tek kjo. Edhe një mandat, ose një mandat, i themi neve, përmetën gjë katër kryeministri që do na presin një fortunë ose një fatkeqësi më madhe se pandemia dhe se sa tërmeti. E kishte fjalën për çmimet. Kryeministri është bërë si ai që si ata personazhet e mesjetës që dalin në përprallë e ka fjalën se nuk e dim në të vërtetë kanë ekzistuar apo jo. Që dalin dhe kumtojnë këto lajmet e liga, që do na vit, do na ndodhi çameti apo do ketë fortuna apo do ketë përmbytje tërmete, ku diun. Ndërkohë që kryeministri ka për detyrë që nëse ka të dhëna se do të jemi para një krize, duhet dilte aty me një plan masash, se ajo është detyrë e tij. Dakor, ministri ka gabim. Neve pse nuk dalim më shpejt zotë? Ja, jemi në të ti marrim me radhë gjërat. Se nga detyrat që ka njerë kryeministri. Kryeministri ka për detyrë që dalim me plan masash dhe të thotë se si do ta përballoj këtë situatë në dobi të qytetarëve të vet, për ndihmuar gjithë qytetarët. Gjë që këtë nuk e bëri. Opozita paraqiti 7 pika atje. Po edhe kjo prapë është e pamjaftueshme një minutë. Rezerva kam sepse, të pozitë. Mirë, më dakord, do të intervistoj unë dhe thuaj ti rezervat i ke propozite. Por në rastin konkret flasim që paraqitet disa pika që në fakt duhet i bënde qeveria dhe do thoshte për këtë do të marrim për këtë munges të energjisë, rritjen e çmimit të energjisë apo të gazit apo të naftës, sekondë të çfarë. Kemi marrë këto masa, asgjë prej këtyre nuk tha. Vetëm mjoftoi, u tha qytetarëve bëuni gati se do kemi një krizë të shumëfish, pra buri alarmin, është një soi si afirje Ylli Bufit atë që tha dhe 6 ditë po kemi. Ndërkohë që reagimi qytetar natyrisht nuk kemi çështemi më tepër, reagimi qytetar në Shqipëri, nëse nuk do të jetë politik, nuk ekziston. Shoqëria civile është shumë apatike. Ti e the vetë që të njëjtat njerëz dalin gjithmonë. Problemi është që unë kam pasur shpresë që do të shoqëria jonë do të operonte shumë nëpërmjet këtyre rrjeteve sociale, do kishte autoritete civile të cilat do të kishin ndikim në shoqëri. Si duket ata e kanë gjuhën të mbyllur, ose i mungojnë personalitete të tilla. E kanë gjuhën të lidhur do ja thoja, ju se mungoj nga 2 minuta që do se s'kem. Kështu që po mirë, ta varoj fjalën. Po më fal. Kështu që për aq kohë sa nuk do të kemi njerëz pavarur në këtë vend, po të gjithë varen edhe i kanë syt nga Edi Rama, që ka të gjitha pushtetet në dorë, edhe bukën e gojës së njerëzve, për aq kohë sa nuk kemi një shtresë të mesme në Shqipëri, për aq kohë do të jemi në një krizë gjithë madhe. Kemi varfërit ekstreme dhe një paketë shumë të vogël të pasur. Pjesa tjetër pasaj është politikë. Dhe politika është bërë kështu siç është bërë dhe Edi Rama vazhdon të qeverisë, jo të qeverisë se s'po qeveris, po të sundoi i qetë. Sandri, një koment për ja shikoje. Të mi një se. Mirë, mirë, nuk është keq, dhe kjo ka të thotë. Gjithë parë se kanë për të hënë. Shumë mirë është. Para një herë kjo lindi si protest spontan edhe. Kjo tregon që gëlon në shpirtin e qytetarëve protesta dhe reagimi. Nuk, kjo është një shpresë, nuk është se duhet ta shohim me trishtim. Po. Unë mendoj që
Situata ekonomike, situata sociale janë, është e mavjosur në pikpamjen, është çdo ditë, ajo jep një efekt të rëndë social. Kemi dhe një mjeshtër që na jep si lokume, thotë është botërore dhe hani dhe juve këtë lokume. Tërmeti ishtë pandemija është botërore, hani dhe juve dhe neve hanë. Unë mendoj që ky marsh i sotëm fletë për dy gjëra. Një së pari që është kriza dhe reflektimi qytetarë për krizën, dhe së dyti është krizësimit politik. Se në thelbin e vetë, bati edhe incidenti i shkaktuar jo me njoftimin e ambasadës, pastaj me saktësimin, mandej reagimet e tjerë, këtë tregon që opozita politike nuk është në gjendje pune në vend, nuk është në kryet detyrës. Dhe të duhet ta themi të gjithë, opozita tek ne duhet fillonte më herët nga funksionimi për recencën dhe jo vetëm denoncimin verbal të defekteve të qeverisjes dhe problemeve të qeverisjes. Opozita Sali Berisha, Lulzim Basha, apo ai iniciativa, çfarë quhet ajo, iniciativa demokratike. Ky është debat tjetër. Po qartë. Jo ta gabojmë në pjesën e dytë. E kisha për këtë. S'ke, nuk e opozitë për flas për opozitën. Për mobilizuar masa. Un po flas për opozitën zyrtare të vendit. Vetëm Macron duka ka bërë opozitë. A ne pra, ne s'po ja. Mendoj që do kishe shumë herë më shumë. Ndoshta qindra dhe mijëra njerëz në rastin e Shqipërisë do të ekzistojnë ndëshkueshmëria. Ne kemi thënë gjithmonë që pandashkueshmëria është ajo që njerëzit i merr, i ka krijuar një lloj stepje ose një lloj pakënaqësie apo një lloj mërzie që këtu në këtë vend mund të ndodhë gjithçka dhe askush nuk e pson fare. Madje vetë politikat kanë qenë të tilla shtetërore që duhet që njerëzit t'i godasim derisa t'i thyej nervin dhe ata të mos kenë mundësi as protestojnë as të çohen. Është ky arsyeja që këta njerëz do kishin shumë më shumë në rast se institucionet në Shqipëri do të vepronte secili në vendin e vet dhe sipas çdo lloj ngjarje apo çdo lloj koje që do ta sillte në skenë. Këtu institucionet janë të kapura, këtu njëshi kap edhe kuvendin, edhe qeverinë, edhe drejtësinë, edhe gjykatat, edhe policinë, edhe prokurorinë, edhe spakun, i kap një dorë sepse e di shumë mirë që po të ishin pavarura do të kishe një ndëshkueshmëri dhe gjithë të do ishin burë. Nuk do ndodhte kjo sot, në rastet spaku sot, po të ishe vërtet i pavaru, organet e timit po të ishin pavaru, KLSH-ja po të ishe në pozita pune dhe të kishe pavarësi, të merë të qikë dosin, të është e mirë, pak dosin, me sa i kini shqitur energjinë elektrike në muaj gusht, konkretisht, dhe e di sa e shqitur? Nuk e di, me 22 euro kilovatin. Dhe e diti se sa ishte në bursë në muajin gusht 130 euro kilo. Skandal i madh. Ja, kjo është. Po. Ose rasti tjetër që para 3 ditësh doli dhe me blerjet. Kështu doli me blerjet. Pa, sepse është ndërmjetësi në mes që e merr me 22 dhe ja shet me 130. Se ky është problemi. Edhe kur e ble, nuk e ble shteti direkt, e ble kompania dhe ja shet shtetit. Dhe para 3 ditësh ishte njëjta gjë. U ble me 297 euro, kur ty para 3-4 ditësh Hungaria e kishte në treg 147 euro. Dhe ti nuk ja morë asaj, po e morë me 290 ca euro. Pra, gjysë për gjysë. Ku vajnë lekët? Po janë miliarda dhe humbjet ishin 27 milion euro. Qa? Me 2 minuta kopje. Protesta si kjo e sot një nga bërë nga shoqëria civile, por janë bërë në 8 vite si nga shoqëria civile, por kanë qenë dhe protesta të organizuara nga opozita. Rritje të shmime është po të kishim një ekonomist ose një statist në këtë studi dhe nga të rëgonte që në këto 8 vite rritje të shmime ka qenë galopante. Inflacioni gjithmonë ka qenë në rritje, ka pasur gjithmonë problematikat shumë të forta. Jam dakord me Lanin që iniciativat e tilla të nisur nga shoqëria civile janë produktive deri në informase, ka nevojë pasaj gjithmonë për një mbështetje dhe nuk mund të jenë të vazhdueshme apo të arrijë rezultat pa patur një mbështetje qoftë edhe në rastin konkret të opozitës. Jam destinuar ndoshta të vazhdojmë për një farë kohë pasaj të shuhen si shumë protesta të tjera të bëra gjatë këtyre 8 viteve. Keni parasysh një gjë dhe historia në shumë e dhimbshme për sa i përket shpirtit reagimit ndaj një dhune, ndaj një diktature, ndaj një pushteti autokrat dhe teknokrat. Mjafton të diskutojmë se çfarë thamë që janë 3 niveta, janë shumë, janë pak apo janë shumë, po një kryeminist që thotë që në këtë vend nuk ka vdekur njerëj për bukën e gojës, do të ishte e mjaftueshme që asne mos bënim një emision sot, po të ishim akoma atje në protest me një orar të pacaktuar dhe me një afat pacaktuar. Qartë. Do të vazhdojmë në pjesën e dytë e misionit nderuar të shikues. Unë mundova që të them diçka për çmimet e për këto,
por është shumë e dhimbshme. Publicitet e rikthemi.